Stuttgartit, mas 10 ditësh që kam ato hallit të Shqipërisë, se kam përqit një ca prona, se i kam në Mas emërtim. 10 ditësh. 10 ditësh, më ke Po fiks pse në pra 10 Hamburg. ditë o burr, po kofsh burr nisë tani. Po jo, mo ti e ke hallin me mu, se ta kisha Ti e hallin. ke ti e ke hallin, ti ke nis hall që në fillim me mu, o Ka, vlla. ja ka marrë tjetri tu që më ka shajt. Ti më ke shajt i dyti, Jo, jo, po të jo, vi- jo, se, jo, se s'kam shajt unë, jo këtu, jo i, Po jo si i s'më ke shajt tani, ti hynë më shajt atë ditë, thu s'kam shajt. Jo, që ti ke shajt, jo se s'shaj unë, askon nuk shaj këtu në live, a në si live, kur s'kom i? Ke raport që kom i në live, është me ty që kom i në live. Po për çfarë që i kena shajt pra kur nuk shati? Ti i ke shojt, ti i ke shojt këtë Kosovor ti. Unë jam shqiptori i Kosovës shok. Qyre ku e kam Qoft, flamurin. një sekond, qoftë Jam Robqima i qiky, edhe jam qiky. Qyre Rob- ndom çfarë po tham. Po, Jam ata fo- qiky, a je edhe burr jam foli qiky. me ç'po radhë po apo marr. jo? Prit, ai atë foli me radhë, prit. Ku, Atë fol. atë pëlqen ai flamur që ke mrapa? Normal që më pëlqen se është i Prit, jami shok. Prit, atë pëlqyn ata serbët që shajtën atë Granit Xhakën e shkret atje në stadium? Po nuk janë serb, po shok, mos fol për ta se s'janë Po serb. janë serbë, Po të serbë, fol. për mua janë serb, për mua janë Po serb. s'janë serb, po shok, se s'janë serb, sa ajo e luj, po ngom ti mua se ajo e luj, ngom. Po ti janë mua. serbe, motërqira serb. Ai që është kosovar, ka te flamuri që ke ti mrapa. Ma dhe i flamur këtu, se ai gjyshi im, ai gjyshi im me gjyshin tat, luftun me atë flamurin mrapa, nuk luftun me flamurin blu, e dilni ju bythqimat thoni sot kena Kosovën tonë. Ku është bët shimat? Shaj të folë shok, po si për Ju fshin gjithë. njerëzit o shok. Ti mos e rruj karin, se ty shumë shpejt do të vinë Stuttgart. Ty. A, ti ty. karin pjell, ti karin pjell, ke shku atje që e ke ditë që janë njerëzit arrest shtëpi o shok, ke shku të bo filma. Karin pjell, ke shku atje të bo filma. Hajde o burr nesër tash ti që toni jam i lirë, hajde ti, hajde të shoh çfarë burri je. Hajde A je se am, tash burr? am, am vjeti mu në Suedi, am vjeti mu në Suedi, ta ipi avionit Ku, i tani. po pos motor Suedi, je nis atje, je nis. Po pse se erdhe pra? Më the Po hajde je në nis Stuttgart. atje ti, je nis atje se atë ditë kom fol me ty one. Po pra hik. Edhe nuk kom pos me i live, e raport që kom i live o që kjo me tyje. Që tu, që tash ti. Për çka ke ju live ti me mu? Kom hi më të kallzu që ke shku, ke shku gabim, ke shku se ata nuk mujnë me qita as komën jashtë derës shtëpisë, o shok. Si nuk mundesh, de ke orë, 2 orë me dal nesër gjithë ditën, më kanë qytet vet me makinë. 2 orë E, kam kohë, ka ani, kohë 2 orë ai nesër. Pa, që bëll mirë pe dishe ti. Nesër uje vetën ti. Nesër nuk e ruj unë, se unë jam i gatshëm për çdo gjë sot. Unë kom lon fëmin 2 muajsh, përderisa kom lon fëmin 2 muajsh atje, edhe i kom marrë përsipër këto gjona, i bie që jam kar nga trutun. Më ke ram qaf, se nuk e lej fëmin unë 2 muajsh për me ardhë me bo fam, jo. Se ma, Ani sa, ba sa, blok, moje fjollën tonë ti, allall të kuf ty, allall ta bom zoti ty, unë veç tina më të kallzu që janë arrest shtëpie gjinja e ke shku, ke shku në adresë gabume ke shku, moje men çfarë po tham. Gjinja, gjë mu, Gjinja, kanë rraf, Njerëzit, njerëzit. Gjinja kanë rraf Rasimin 1, kanë rraf Dardin 2, kanë rraf gjithë fukarent e TikTokut, kanë bo emër me gjithë fukarent e TikTokut, okej? Ane me pastonikat pe këshyrin apo bujnë emër apo e hupin emrin. Dhe tani do shikosh, real ghetto life se qa bëhet vllai. A kupton? Ti hiq mos tani vllai se bash po ka po kam Edhe qef me edhe kqyrën, ty po hiq sa mos ta tani. komi- Unë ta po sa ta komi premtoj. TikTok me kqyr qysh po bëhet real live a vede. Bravo, Qysh po edhe unë bëhet. ty do të vinë Stuttgart. As mos tanin. E, Rriqet. O, pa gole Rriqet. re. Atë kam Pa shajtu. gole re. Atë kam Presionet shajtu. tu, presionet e tua. Mo ti e kom kalu vllojone. Na le më një Mo sekondë ti ka bëj kalu me. vllojot. Po le më që mos e shaje burr. Po Gjej pse që shon o burr se s'ka shtu shoh, pse shon? Nuk, i thash unë mos e le, po o vlla se është tip që gju ky po t'jesh nga afër. Po ani, le të gjunë o vllojone. Tani po, gjo. qef. Unë e qasë jam të lyp që më gjujnë. Po, Bile mi më- testi burrat. Kështu thon gjithë, kështu thon gjithë jena Po të lyp. jo bile, po ti, që tash unë që të dalë në rrugë është shok. Po le më që Unë s'jam del. të të rajt asnjë fjollë, s'jam të të rajt. Tani unë do të them dy llafe, kam dy llafe. Hajde, dy, fali, desh, tri, desh, atë të të Jo, jo, dy llafe kam unë me ty. Fali, so dush fali, so dush lope fali. Ku ta kam shajt Kosovën unë dy? E ki shojt Kosovën në atë videon, që ku e kam videon profil temin e kam. Kush do me i me këshyr, këshyr atë videon në profil temin e keni. Edhe prap ja u qi ropt atyne që kanë shajt Granit Xhakën. Ropt, grat, familjet, edhe vi midis Prishtine, vi midis Prishtine unë, edhe i shaj midis Prishtine, se kam Po, mos flamurin, shko midis kam atë Prishtine, flamur, nga kam atë mua. flamurin që ke mrapa ti, atë që ke qef ti me von, unë e kam tu në pasaport, prit. E kam pasaportën mrena, nuk jam si puna jote Edhe mre. unë e kam pasaport të shok. Ti ke pasaport, pe ke me yje, e ke me Kosovë. Jo, e kam me Shqipunja, apo do më ta qit pasaportin Ma, që ma tash me qit, Shqipunja. ma qit, ma qit, Një sekond pretëm qëto. ma qit. Shi kur dali, ka për dal nga live, 1000%. Jo 1000%, ja. Një, o, sa ju njof unë, ha, qa jeni ju. Këta dunë famë, mo vlla, po këtyne do t'u shkoj unë. Valla dhe unë, për zotin. Ti as at Në rob shtëpie ta ti at ata se shiko se po ta carojnë dhe njerëzit këtu atë robshirat ku i fut kështu. Me rob shtëpie po e vërtet. Po ja është vari kasër ti, ajo barbon ti. Ajo fut fut këtë atje për të shirë remite, remite, remici i kalojnë për për hafu i shtëpisë ti. Kush është ky Binko? Iko vlla vetë hapsi të vlla, me kujdes, shiko punë, shiko të Okej, okay, vlla, mos e rruj, mos e rruj vlla jem. Përqafoj. Hajde vlla, respekt. Hajde ni. Ej. Hajde. Unë jo. Ka morë qëto nga zemrës, e kom edhe qëto. Dikur e qesë qëto ne. Tani prit, gjyshi jot ka, a ka luftu për atë pasaport e për atë flamur? Po, normal, ka luftu për... Prit, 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 po. Ade, Adem Jashari, a, ka, a është stërvit në Tiranë në zallherë për me ardhë me shpëtu juve atje? Është Nuk e di a u stërvit Tiranë, po ka luftu në pra, Kosovë, Adem Jashari. Je kosovar, je kosovar dhe se di, prit. Po as jam kosovar, shok jam shqiptar, shaj të ful. Okej, prej cilit vend Shqipërisë je? Jam i Dardanijës, Shqipnijës. I Dardanijës, okej, ta pranojmë. Dardania është Dardani. Tani ngjo mu deri në fund. Ti nuk di historinë ku është stërvit Adem Jashari. E di ti që Adem Jashari A ti e di, çfarë gjenerate je ti që pe di o shok jam? E, shiko, unë jam gjenerata 99, po e, kam marrë ka, kam marrë leksione, kam nejt me të UÇK-s, kam nejt dhe me të Shqipërisë, me, me shumë njerëz, dhe kam gju, kupton, kam nejt urt, e kam majt gojën myll, kam gju, kam pyet babën, a është e vërtet kjo është gabim, kjo më ka thënë baba, kjo është e vërtet, kjo është gabim, e kupton se njerëzit dhe i trillojnë gjonat. I bëjmë pak ma se më shumë se ç'duhet. Po. Tani, ti po ti ishe aq patriot, Granit Xhaka është lojtari i parë. Po shok, shure Teo në Granit Xhaka. Priti sekond ta mbaroj më burr. Prit. Mbarua, mbarua. Granit Xhaka, Granit Xhaka është ai lojtar që ka bo stempën shqiptare kur lujti Zvicër Serbi, edhe u dënu. Prit, u dënu. E pse e boni? Se është patrioti jonë. Unë shaj Armando Dukën. Shaj ate pidhin e robëve të Kosovës që është ai, kush është ai i Kosovës, ai futbollist që pranon futbolli. I shaj unë ata. Are edhe Armando Dukën e shaj, Armando Dukën se ai çuni mbythun që ka ai që ka FSHF-në e Shqipërisë. Pse? Se i kërkun lek Granit Xhakës me fut në kombëtare atëherë. Dhe Graniti po. shkret nuk pati lek, iku e mbështeti Zvicra dhe prapa i bo flamurin ton. Dhe prapa i... Po, okej. Prit, më prit, më po, prit, më prit, do të japësh përgjigje të saktë. Dhe unë kam dal, kam thonë, t'ju vi turp juve, që keni dal, keni shajt Granit Xhakën, se ju nuk jeni shqiptar, ju jeni kososerbi, kam thonë. Sepse ai që është shqiptar, Ai që është kosovar është shqiptar kam thënë. Edhe lexoje mirë videon. Edhe unë, unë personalisht me kosovar kam nejt në Suedi, kam nejt në Tiron, në Tiron, a e di ti në Tiron? E pse thu, pse be burr thu kosovar, nuk po, pse po ma po ti pra po më thu po sha Kosovën, ti pra po më thu sha po, po sha Kosovën. Po ju po shon njerëz të Kosovës, o vëlla, po jo, shon këtë ato tipi tipi përfshin këtë, tipi përfshin këtë, o shok. Jo, jo, un po përfshi, ngjo mu, edhe një ta them qetë, se jam Hu, hajde, qetë, të uja dhone qetë po të fuli. Un po të them, un kam përfshi vetëm ata njerëzit që kanë shajt Granit Xhakën. Dhe aty kam shumë drejt ta them atë gjë, se jam patriot. Është Granit Xhaka në qoftë se nesër Mund të ishte Shqipëria mirë, do ishte për, për ne. Hajde, që ta është ti, apo më gjë mua, apo më gjë mua. Po prit pa ta maroj. Ma gjej, ma gjej një, një person, një person të nominuar për topin e artë në dhjeçe, siç ka qenë Granit Xhaka, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Ai është figura jonë më e madhe shqiptare. Mesfushori më i mirë në botë është Granit Xhaka, po ngam, pi ke shqiptarëve, po ajo punë, hajde, që ta është, okej, u kry puna e kosovorëve. E morëm vesh, unë që tash e morra vesh qysh ke shoh. Që tash të unë e heki video që ke shoh Kosovo. Po, që ke shoh Selën, Arunin edhe Semin, për çfarë arsye? A muj me ditë une? Dhe mund, prit tani. Hajde. Më, më ka fut ish çun, më tha mu do të fus me Aronin. Tha se Aroni po. si muhabet, thash ok, fute, nuk du mu shajt. Se unë jam bo me fmi dhe kam heq dorë. Se më përpara kam qenë kamikaz fare. Zoti më dha mundësinë mu bo me fëmijë me pas si familje dhe thash pa ish dorë. Mi intrigovi video që shajtën Granitin, se e pash Granitin se sa keq, se e pash gjithë neshin, si u ndje aty. Unë po t'isha në stadium, do kisha duartrokit edhe po të bote gol Graniti. Sa ish i joni, re. Fund fundit është i joni, është gjaku jon. Kupton? Normal. Dhe Stela me Aron, Ar Aroni e nisi intrigën. Aroni nisi intrigën, tha ti ke shajt kosovarët, kishte prej një video, gjasme kur ishit tu folun me Aroni dhe tha shife ku je. Dhe më tha mu Aroni, ti shumë shpejt ke mu kap e ke mu rre. Nuk ke byth ti, thash ta bosh atë gjë. Ka me të zhduk, më tha mu Aroni. Kur Aroni më tha mu ka me të zhduk, unë i thash Aronit, fëmija jot nuk ka për ta zonë gjumi rahat në qoftë se ti më zhduk mu. Se dhe unë kam njerëzit e mi nga mrapa, apo jo? Kur e zhduk ti Po, dikë, ti, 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 nëse i njerëz të të, ti moj njerëz të të, shuk jam. Po pra ngjua pra deri në fund. Dhe hyn Sela më sha me komente. Për qa po më sha ty To Sela? Sela me komente. Po, tash i e kam unë. Ja, që, qete, qete qëtu? Po e kam unë, po nuk rri unë të bëhu screen record aty. Jo, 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 se shon Sela me komente, edhe shon se Sela më ka kallëzu mushat Po ka e kam, thonë, edhe kam që ka thonë. mesazhe tu, më bër, kam dhe mesazhet që më thot Po, Sela. ha, unë po- mesazhet mi ka kallëzu mue. Pa, Më ka unë, thonë, që të ka thonë? Ha. Ka thonë si burrat edhe të ka thonë gjysht kohije, se ma shqiptor se Sela shtirë ko mu po, se unë e një Selën e kom bashkush gjogit e kom. ha më thuj. Ka thonë si njerit, ka thonë shok nuk kohije mi shok Kosovor. Po se kam sha Kosovën unë? Ka thonë he ke atë video se nuk të kohije, thuj që s'ka thonë që ashtu. Ma ka thonë, e i kam thonë se kam e Eh. s'kam e heq video. Thuj që s'ka thonë që se unë e kam, o shok, unë e kam kush gjogit. Unë nuk e heq videon, o vlla, nuk e heq videon. O vlo, ti qëre, nga mua, ti ke bo gabim. Ke bo gabim tash ti, po folëm kështu drejt, po folëm hoptas, apo kupton? Ore vazhdo fol se po të ngjoj pra ne. Ke bo gabim. Tash Për ti është për qa është gabimi gabimi? jot, do me pranu gabimin që ke shoh Kosovën e ke përfshi keq. Se unë atë A, ditë unë shikon. kam kallzu, unë atë ditë edhe kur hina live dealën, ti ja nise të shoh, ke e A dile. shef, Se a unë e shef moj më prap, a shef prap që ti do me mgec mu sikur unë shaj kosovarët. Jo, jo, jo. Se unë jam kon, jam kon live. Nëse se ke shoh komplet Kosovën, unë full thuj që se kom shoh komplet Kosovën, unë çto e truk si ase tani për Selën e shoh për krejt Arunin. Kosovën, kam Nuk shoh e ata ke shoh gjëra. Kosovën. Respekt për ty vëlla, e tani për Selën për Arunin. Prit, prit. Tjetër ditë. Kam shajt ata si kanë shajt Granit Xhakën, mos thuj krejt Kosovën. Mos e Po i thoni ki këtë përfshi gjë më. vlla. Kosovo, e, se s'po du me thonë Kosovor, se është është fjoll, për mua është fjoll prek, se është Kosovor, apo Edhe kupton? për mua është prekse. E, se unë jam, unë të kallëzu, unë jam shqiptar i Kosovës. Tani qa të them unë o vlla tani? S'di A? si me, s'di qa me të thonë mo. Unë nuk po di ç'a më thonë mo, ke, ke bo gabim që ke shku në Itali, tash ti moje ti ato tonën. Kush? A si gabim, unë po pres tu Selën, një dhe Aronin dy. Pret, Në qoftë Selën, Selën, Selën e pret nesër kur ta ko pauzën. Sot mos e pret Selën, sot bër flaj qeti. Po nuk flej qetë unë, re. Nesër, u mu më kanë nëpër qytet ta vërdall. Unë E, unë fiksi okej. kam, unë fiksim kam Selën, sa Aronin. Aronin e kam shumë thjesht Shqipëri atje në Shkodër. Me ata njerëz që kam unë. Ndërsa Selën e kam i çik problem, se nuk e gjej dot. Selën, aja e Selën në problem e gjej, ngo mua. Sela gjon tyje. Sela është problem të gjej. Ja, Sela gjon tyje, ngo mua. Pra ne po rri live unë, që E të pse, pse ti s'dule me lyp Selën kur ke në liri? Që to po du me ditën e. Se s'ka pas gjë Sela me mu, më tha mu s'kam gjë me ty gjak ftohtë. Jena në rregull bash, tham ka hyke live-i, nuk du mu shajt me ty, thot, kam pa qa bo në për live. Okej, thash, vazhdo punë tate. Ti nuk e ke qit fytyrën se gjak ftohtë, se ke, e ke post që gjak ftohtin edhe më herët që TikTok. Gjithmonë këtë këtë gjak Gjak ftohtë. ftohtë, edhe ke shoh edhe më herët, po ajo kon aja punë tjetër, unë s'po du mi një asoj punë. Ja i sekond, që ta besosh, ja kush është Aroni, vllai, thash jam po shtëpisë tate, i sekond. E, Sela Dardin, vetë këtë më thuj. Ti që Ai- po thu Sela ta merr në guj, Sela ta shef familjen. Ore po Lekta, rre mos u merr me komentet, po të pyesi gjë. A Hajde. ishte a ishte burrni kur e Rafi Sela, kur Rafi Sela Dardin? Dardi që Dardin? Ja, Dali, se ka Dar- rro Sela Dardi që Dardin. dele lyp për gocën e vogël, për Sa, fëmijët. Sela nuk e ka rro Dardin. Po e kam pa live. Ja, ja, Sela e ko shok Dardin, nga mua, se unë Po, po, unë po, një kur se e na jena, nga na jena të ferizoit kejt. Ajo u kon tjetër sen, po ti se kupton, ta kallzoj tjetër ditë unë këtë sen. Ajo u kon tjetër sen. Unë kom qenë live e kom pa që e kanë gjujt shkretin, Ha, jo, sa ajo kon tjetër sen, go mu. A thua keni bo film? Ti s'po kupton, unë s'e di çka kanë bo ata. Anj, jo pse boni filma, dakord, ajo Po është... ajo kon tjetër sen, po... Po shok mos jeni me shumë me komande, se s'm pi shoh këtë komande, do kom i me fol me këto. Kom i me fol me to dhe jam të mirë vesh me to. Jam t'i kallzu që nuk ti ke shku, ke shku o vllo, ke shku pash nga mua, ke pash a, atë Skënderbej, ke shku gabim. Ke shku kur janë arrest shtëpie o vllo. O vlla, po me t'ardh, me t'ardh poshtë lagjes, a je prap arrest shtëpie? Po s'munësh o shok se si ta qesh komën, ti e di, a je kona na herë arrest shtëpie, se unë, unë që tash jam arrest shtëpie, a je kona herë arrest shtëpie. Veç po du me di. Shi si thot Syla o fikall. Ky burri duket tamam burrë e kam dëgju duke i sha kosovarët që kanë sha Granit Xhakën. Është i Kosovës Syla o fikall. Edhe më thot bravo të qoftë. Edhe unë i kom qu ata që se ta iki qëtë pasaport, edhe pse du me qit ku dush në botë këtë pasaport, po s'po du me qit në live. Është puna që unë po du me, ata e kanë, është kjo luj, o vlo, luj, ti e di që gjoki nxehtë, ti e di që gjoki nxehtë në luj. Tani, tani ngjom unë, unë A, intrigë a, a e kupto futbollin? A ke këshyr futboll? A ke lu bastura? A i ke bo? Ti e di. Ore, ky është opinioni im i lirë, ndihem keq unë të ma shaj njeri, për shembull kosovarët e mi, kosovarët e mi të ma shajnë Granit Xhakën. Ndihem keq. Dardan, do vlo, a mundesh me përdor fjalën Dardan? A do të them Ilirian, ma shumë ma fort. Jo, Dardan, po du më më thonë zemra, po më anin më më thonë Dardan. Dardan them, Dardan Po. ta vi dhe emrin Dardan. A ndihesh ti, a do ishe ti aq lumtur të ishe familjar i Granit Xhakës dhe të të shaj Graniti aty ashtu, tu të fishkëllyje tu e shajt nga robt? Jo, s'kisha mujt me duru unë për vete. S'kishe mujt me duru. Dhe unë nuk mujta dot me duru se m'erdhi keq, se është personi i parë në botë që po të them dhe një herë që është nominu për topin e artë. A e di çfarë do të thotë nominohesh për topin e artë? Ai është një nga ikonat, si puna Skënderbeut për ne. Ai ka qenë krah me Messin, me Ronaldon, me gjithë yjet e botës, i nominum për lojtar. Do me thënë, nga Granit Xhaka, nga Granit Xhaka, shumë ekipe futbolli njohin kush është Shqipëria. E di ti këtë? O, vlo. Unë e kam hollin që tërkom, po ti s'du ma kuptu hollin mua. Po ku e ke hallin me vlla, se unë u lodha, Unë unë e po i kam pres. hollin se ti e kop me kushën tem. Tani kusha jot, po të jetë burrë le të vi të më takoj, nuk do t'i bëj Kusha gjë. jam nuk ka burrë se është arrest shtëpie, unë jam burrë, unë i dal Okej, krah. o, Ngo, jo, jo, unë po kusha tham. jo mu, kusha jot qoftë se është burrë, po e marr makinën, po i shkoj vetë te shtëpia vet, nuk nuk i bëj asnjë No, gjë. no, no. Po je burrë, nesër në Stuttgart, unë e dal. Unë. Po po nuk du me nxjerr njerëz Stuttgart ty, burrë, se dalin njerëzit e mi aty. Po O le vlla. dolin o burrën e dal, pasha këtë notë e fundit ku për mua që të dej kisha ças t'ju dal me live hop. Po me live hop s'kam qef me dol si sen o vllo. Dal pa live unë. E Po, në pa unë live. live-in edhe Pa dal. live i bëjmë, pa Pa live i live bëjmë. dal unë. Pa live. Nuk Dal do live. pa live edhe tani takuna me ta. Nuk Se ka s'du me- problem për këtë punë. Bravo, pa live, se s'du me bë burga. Ja, ja, s'ko s'ko këto punë publike. Dal pa live, edhe tani masi të Po, kryet po, puna, dal unë e hin live edhe ju kallzoj ç'është puna. Po që Po, po që më lojnë rot, unë edhe rot hi, çashtu rot e qiri live-in, tham valloj, tham më kanë lënë rot. Në kufshin çasi burra, tham rot, tham më kanë lënë, halal ju ku se ku kanë burra. Ta jap, ta jap llafin që pun ditësh do të takojnë shumë çuna të mirë aty në Stuttgart, shumë çuna të mirë, të Shqipnis, Shqipnis. Po. Edhe do kesh mendim tjetër për mu dhe do shkush t'i thush edhe Selës që ke bo gabim që e kap me gjak ftohtin. Se ndoshta dhe mund t'i japin ai leka i Sami Dubai, ta Ju ronë. tha që ishte arrest shtëpie, unë jam arrest shtëpie, po një bi që të, kështu ku jam unë. Këshure, këshure ti që thove, prit, prit, ta këtë, qysh me kthy kamerën, këto vëlla se s'kom i live, veç një sekond. Po. Qëre, që ku jam unë? Qëtu i bi unë? Unë qëtu i bi, o shuk jam, unë këtu kam vend, që ku i kam karrikat, i kam ket, i kam kaushat, nuk ka problem për të. I bi, i uli, o shok, unë e fuli me to. Nuk ka problem hiç. Ti veç, ose hajde ti vet, o shok, hajde fulëm me asem, na fulëm pa live. Unë kam Po, qef vlla. me nol live-in kur të vish ti. Unë të thash do të vi pa live edhe kam shumë shok të mirë aty dhe të thash që do kesh ndryshim mendimi dhe ke për t'i thonë dhe Selës që ke bo shumë gabim. Kjo ka lamu, o shok, unë jam... 25 vjet, jam gjeneratë e këtina. Sa vjeç je ti? 25 vjet. Ti je 25, unë jam 26, qoftë zoti i qinë. Unë, unë ndoshta ti mund t'i ke, i ke bë një vit burg, i ke kalu i vit burg? I kom kalu, një vjet e gjysë i kom kalu. Ke bo ushtri, po ke bo ushtri duhet ishe pak më i qetë dhe pak më inteligjent. Unë jam, jam i qetë, shumë i qetë, jam unë se unë më kon, më koni, mos më koni qetë. Unë veç i qeti, ti je i qeti i thu Selës, ai nuk ka shajt po. Ah, ja, unë si tham Selës kur qaf. I keni ra n'qafë o jaran. Po ta kesh kushëri. Po ti më duket e njef, e ke shok diçka të tillë. Ku jo, unë e kam bash kush, e kam gjoki tem e kam. Për që tem t'i doli krah e kom hi live veç për to këtë. Ose unë s'kom hi live për tjetër kënd këtë. A di si po më thonë çunat këtu? He. Për zot, gjithë po më thonë do famë ai vllaiqe. Po, po heqëm o vllo, heqëm, nuk o problem, se s'kom hi unë këtu për famë, kurrë nuk kom hi live unë. Po mirë, a ma bën dot ti nder ti mu, më fut dot në WhatsApp me me Selën? Që që tash të thirri me një në WhatsApp, dër, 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 dërgom aty numrin mua në privat, që pra në najon me njerë të futi, nuk po o jo, problem. Jo me më shajt, nuk du të Jo, jo, me, me, me të shojt ju, jo, jo, me të shojt ju. Unë të futi, që tash ti veç që ta thirri ato. Hajt, penoli me njerë Po ta bëj follow, po ta bëj follow. Unë ta kum bo follow tyje, te këta po, ma, e që më stani unë, edhe që ma numrin unë Ta nisu në numrin.